Jem magjistrale në Prizren Gjakovë, këtu te Ali Kebapa. Ky biznes shitet, qysh pe shikoni e ka terracën jashtë, lodrat për fmi. Shitet me pajisje çka i përkasin biznesit dynerit. Gjindet magjistrale Prizren Gjakovë, parking ka, është afër mjeshtrit njohur elektricistit Fatmir Dorakut. Do në do me provu një dyner. Po, që të gjitha pajisjet i ka numrin e telefonit e kom shkru, puna mbarë. Qysh po hec? Edhe të interesuarit i ka të gjitha pajisjet për kuzhinë, çka i përkasin kësaj lamie. Numrin e telefonit e aty e kini të pronarit, kontaktoni me ta. E shihmi sot në finale turneun e futbollit Dëshmorët e Martirët e Krushës, ku na vjen Shkurte Fejza. Aktivitetet fillojnë në ora 19 apo në 7. Suksese ekipit fitues finale. Atmosferë impozante ka më bo.